Përshëndetje të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve të mesditës, ai orës 15 në Report Televizion. Gjatë këtij edicioni informativ ju ftoj të ndiqni. Prokuroria e Tiranës thot se hetimi për vrasjet e Aleks Nikës dhe Kuran Dedës më 21 janar do të ketë parasysh edhe vendimin e gjykatës së Strasburgut. Reagimi pas deklaratës së Ramës që e quajti organin e akuzës pa shtyllë kurrizore. Nga Shkupi, ku mbajt samiti i liderëve të Ballkanit, kryeministri shqiptar Edi Rama njoftoi se në Tiranë do të mbahet së shpejti një samit për Ukrainën. Rama tha gjithashtu se presidenti Zelenski duhet të jetë i pranishëm në takim. Mesazhi aktorëve ndërkombëtar aty në amerikan dhe europian në samitin e 6 liderëve të Ballkanit perëndimor në Shkup në lidhje me planin e ri ekonomik ishte i përbashkët. Mos bllokoni fqinjet, nëse kjo ndodh do të ketë pasoja. Spak të rret nesër Berishën për ta marrë në pyetje mbi aferën Partizani e 2 ditë më pas të dhëndrin e tij. Mbi 3 javë në arrest shtëpie Berisha, të cilët Spak i refuzoi lejen për në kuvend, është filmuar duke bërë një ecje në verandën e shtëpisë. 273 persona u arrestuan në operacionin Tempulli 2 në të gjithë vendin, 67 prej të cilëve në Tiranë. Nga hetimet u firmosën në total 295 urdhër arreste, ku sekuestruan 10 kg kokain, kanabis, armë zjarri dhe para. Në mesin e të arrestuarve dhe Astrid Deliu, prej 20 vitesh i paprekur në zonën e tij të influencës. Në fshatin Qaqof të Përmetit një guri madh shkëmbor, u shkëput nga mali dhe zuri brënda albanes një 25 vjeçari, i cili u dërgua në spitalin e Janinës. Për Report Televizion banorët thonë se pan të merr me sy dhe kërkojnë që forcat gjeniere të shpërtejnë masivin shkëmbor mbi fshat. Një çift zviceran të cilët mbeten të bllokuar nga Orteku në malin e Korabit prej së dielës u shpëtuan sot në kushte të vështira pasi nga moti i keq, helikopteri ushtrisë mundi të ulej, tërheqen nga lartësia e mori përsipër kfort.